Maje frymen, banu gati. Këshyre tash. Okej. Në gjej notat me kujdes, sepse janë disa nuanca që pak këngëtari i kanë. Nuk e njoh këtë këngëtarin, më duket të ka emrin Emrush Osmani, nuk e di prej ka është, hiç s'marr vesh për këtë person. Mirë po, ky Emrushi, sa marketing i boj unë, me e ditë ky ma kish çu prej Kosovë mu një kuti me speca, ajvar, turshi, sa e si dhuratë, për shembull. Edhe mi shtert, mos harro Emrush, me shtert. Tashi, ideja është se tana storyt në Instagram, i kom bo me gjithë në TikTok, në TikTok Emrush, futu në TikTok temin, Altin Official edhe shef, që i kam krejt storyt me qëtë kongë, se më pëlqen. Më pëlqen timbri, më pëlqen melodia, më pëlqen nuanca që është e përdredhaj. E ke parasysh? Folklor, po. Folklor, po. A kënon folklor ti ndonjëherë? Unë kom fillu me folklor. Ke fillu? A, i ke fillu karrierën? Kënoj muzikë popullore. Shiko tash, veç një gjë pak me vëmendje edhe më e vlerësimin për këngëtarin një herë. Okej. Mas pari edhe të dyti kam dëshirë me ma knuti pak sa. Qef. O, ku je zenun, o shkodran, a e dy në pesën zenun që më ke dhone. A ka nuanca të forta apo jo? Fol drejt. Shumë, shumë bukur. A është i bukur? Shumë bukur. E? Do të thonë ka i zo melodioz, e? Shumë bukur. Okej. Hajde herë Florentin, të lutem, të flasim Florentin apo Tini? Qysh dusht. Okej. Tini, ma leti. Tini, më shkurt, se shumë gjerë ma në harxhohet ngjyra. Tashi, Tini, që të kongë du me një pak qysh e qënë ti, a mundesh me përshtat me këta apo jo? Unë e knoj, Në versionin tënd. Muj me knu po në versionin tënd. A mu, kam qef me mujt me ma bon si ky pak, se e di unë versionin tënd, e di që e ke zot mrekullueshëm, je këngëtar me shkollë dhe me gjitha i kompletuar, po që O, ku je zenun, o shkodran, a e dy në pesën zenun që më ke dhone. A ke parasysh? Munona, po s'u e baj si ky. S'u e ban si ky. Është stili tim. Hajde në versionin tënd herë. Version. A e marr mend si strofat al shedhi? A me bo si fjalë që ka thonë ky? Origjinal si ky? A me bo qysh është konga origjinal se Pse s'është origjinali kjo? Shkodran është konga. Po Shkodran po thot ky. Që në një? Zenon. O, ku je Zenon, o Shkodran. Okej. A e din besën Zenon që më ke dhone. A be A po do më ta knu krejt kongën apo? Jo, jo, veç e strofën. A din kongë? A din kongën krejta? Po si jo. Për zotin. Po si jo. E, Në rast të vegut. nuk është mëre kjo? Po, në rast të vegut. Po, a? Në rast të vegut. Zoti hajre bof. Po ky djali nuk e di në YouTube se ka këtë këngë plot më duket. Okej. Kjo veç që kjo pjesë më ka dalë nëpër TikToka. Hajde vazhdojmë një herë. Me bo, po ku je Zenon, o Shkodran, a e di mbesën që ma ke dhonë, okej? O, thot, o, që? O, ku je Zenon, o Shkodran, a e dy në pesën Zenon që më ke dhone. A shumë e vështirë. Po ku je Zenon, o Shkodrane, hajdi në besën që ma ke dhone. A e marash? Bravo, shumë mirë. A jena shqiptar, a jena shqiptar! Pasha dorën jena shqiptar! He, mirë se erdhën Fol Shqip Show, Florentin, e kënaqësi që të kemi në studio. Tashi, e di veç si je prej Ferizaj. Po. A është e vërtet? Po, shumë. Mo shumë kallzon pak për veten tënde një herë. Okej.